Probleme teknike ishi në arsua e kryesori që gjukata e krimeve të rënda nuk mundi të sho pamjet filmike të rëmbimit të gazmen qëllakut në durës. Në seancën e radhës ndaj të pandehurit të vetëm për krimin Denis Shtraza, gjukata kishte planifikuar të merte në shqyrtim këtë prof të përkuroris, e cila konsiderojt si kyqe në proces. Në pamjet filmike, shfaqet momenti kur 4 persona të veshru me uniform rëmbej në parkingu në një lokali, 20 vjeqarin qëllaku, i cili disa orë më vonë u gjeti vrarë në murqin të krujës. Gjukata urdëroj specialistin të hapte materialin filmik, por kjo ishte e pa mundur për shkak se kompjuteri, nuk njite programin me të cilin ishën ruaj të rpamjet. Përfajsu si akuzës, kërkoj që në gjukatë të oficeri e oficiri policis gjysore, i cili ka bërë sekuestrimin e kamerave të sigurisë lokalit, pasi prej tyre janë zjerë dhe fotografit që ndodhe në fashikullon gjysorë. Grupa e vendosi të apranoj këtë proces dhe të ashtu sa ansëm për javën e ardhshme. Denis Shtraza është i vetëmi i pandehur që po gjukojt për akuzën e rëmbimit dhe vrasis e qolakut. Shtraza e kundërshton akuzën, duke pretenduar se nuk ka lidhje me njarjen. Avokatët e ti të kundërshtuan provat shkresore të përkurëris, vundë theksin të ka akti e ekspertimit të ADN-ës, nga e cili rezulton se i gjaku i gjetur në makinën e ish oficerit të ndjerë Ervin Dalipaj, nuk është i Denis Shtrazës provë që si pas tyre e shfajsojnë, ma ditheksuan se si pas një tjetër akt ekspertimi i adënës, rezulton se gjaku nuk i përket as viktimës gëzmen qolaku, duke ngritur kështu dyshimet për një jetim jo të plotë të përkuroris. Por, prokurori e se seancën e radhës do të bënjë një analizim të të gjitha akt ekspertimeve, të cilat si pas ti duhet të vlerësojnë në harmonime të gjitha provat e tjera.